Repare, a Armandit e punë të mbarë dhe Miljotit, bashkë me Mësavirin e Radhës, është Bledi Malushi, ja, që vetëm pas pak do të bashkohen këtu me mua në studio. Bledi kësa jo Radhë ka ardhë me veturin e ti Mercedes të prodhuar në vitin 1975. Qëfar Mercedes-i fantastik? Përshëndetje për gjithë shikues të programit të mëngjesit, atëherë si çdo javë, edhe kësaj here, për sjellim nga një veturë të vjetër. E kësaj here, Miljoti ka mikrofoni nalt, po së shpejti do ta rregullojmë këtë problem të vogël. Bledi, përshëndetje. Përshëndetje. Ç'kemi? High five. Çabone, high five. Çabone. E mirë? Jemi mësu me të pa të folë vetëm për fotografia, pisajet bukra, dokumentarit ndryshme, edhe s'ma ga marrë mendja që një ditë kemi pasë në studio dhe me një Mercedes stil. Asun se këmë di që po vi, po Miljoti... A, Miljoti. Vesh ta shkru një mesaj edhe Miljoti që s'ka për kur gjojnë nuk bënë mi thonë jo. Që na jemi këtu. A ka klim verde? E ka një pull HPD, nëse mund është mi agjetë. Dhe më thonë hape dritaren. Dritare që në hape? Edhe fladitesh. Po, nëse din me dhez, edhe nëse mund është me dhez, këtë kërë, po, unë e po të premtoj që ko mi janë gjitë klimen. Që ku ki qelësin për mi? Që ku ki qelësin për mi? Që ku ki qelësin për ki? O. Hajde. Ja jo pa fjallet nëse e dhez, ko mi janë gjitë klimen. Së përshkon. Së përshkon? Një sekundë. Hajde, Gonxhe. Hajde, Gonxhe. Ma s'du t'mi a qelë a u përmë. Jo, Gonxhe, s'du t'mi thuj qelësin. Jo, a? Kjarë kështo. A bova ki s'po dhe ezmërë? Mu po më doko që ki kjashtë që ka kjerën. Okej. A do marrë me t'ni mu? Hajtë dhe zët njerë që dhe zët, e? Hajtë për e bërë. Shtashtë. Që pojtë ndi maj pak, a dhe zët? Diçka me shty, diçka me bona i qka tjetë. Qërë, Gonxhe? E mon qëtu pak. Kjo është për me dhejtë. Jo, ato më se prekë mu. Jo, le që shëpot, e? Qërë tash, e mon pak qështu. Kjo do më thonë veç pak e nëzhenë. Nëse dojnë mësë më vërglot, hiqë për me dhejtë ma shpesë i kjerët e tjera. Asur me se ku bëhë këto, Gullë. Oke, apim shërë ishtu dyrës të në shkova. Tash, njërës mu më është minë shumë pedale se e ki të frenunë. A mirë shumë? Nuk lëviz, po nuk lëviz, pa problem. Oke. A mund është minal? A për roku, dikas. A mund është minal, e ke qelësin apo nalët? Së nalët. Ja, mësoj. Gunxha, Gunxha, për pak ku, definitivisht... Vesh, Gunxha, më rëndësi e ndalje. E ndalje? E mund është me hapë bagajin, e kemi një dhërat për ty. Po. A me hapë, a hapë? Po, hapë. Vesh, diçka problem. Okay. Po vetëm qote nalë, se e kemi lënë gati. Ere telefonë, se nuk kam tutë. Vetëm qote nalë, vetëm qote nalë. Aha. Po, që ka vëqës? Po, së më thuni që më keni lënë, diçka më tutë. Jo më tutë, po diçka që s'ki pa moti. Jo, s'po guzoj me hatë. Sipse po mendoj që kërë ishtë një gjarë për në qëto. Sepse është të silë kënë ishtë kusë dashë një gjarë për në kana. Kanonin. Më së më thuj që e ki bullë vratë për neve. Falim derit shumë. Wow, që e një të vizitor. Menova që pëdoni me më tutë pak. Televizori shkën të televizioni. Falim derit shumë. Po shkoj për vendosës. Që do më thonë, është dhe rekuizit shumë i mirë për juve këtu. Definitivisht. Që ta keni një vratë. Falim derit shumë. Ta ta mojnë. Jo, unë peqa i dhuratën për njësa prezentone pak veturën. Po, pe vazhdojmë. Bledi, të regëm pak për këtë veturë, qëfar modeli është, që ta dim edhe shikus tonë, dhe të tëtë qëfar modeli është, edhe ka lindi i krejt kjo dashni, nështa vizitat e shumë ta gjirime dorsmave, gjirime cputeve, tu ka deshtë. Gjirime dorsmave na... Sos që bojmë, nuk bojmë gjërime dasmave. Në që fse të bitë karo. Po bje fjalla, gjërime të spotëve po. Kena bo shumë spotë, kena marrë dhe venët e para në krej që i kena bo këtu. Mirë po, këtë vetur kom dhëratë prej babit. Babi e ka bo, e ka ndrejsh gjithë mundi që e ka bo në ta, e ka bo babi jam, që du të me falendëru shumë. Unë e kom edhe makina tjera të edin, po... Oldtimerat apo veturat e vjetra si puna kësaj e ka një ndjenjë tjetër. Kjo nuk është vetur me dalë 24 orë që shikrim shërbime tona. Që gazi, përshëndetje. Përshëndetje, gaz. Gaz. Përshëndetje, gaz me në cilën që atë se gaz barë. Kjo vetur është milet mramje, për shambull. Del, për qefi tonë, e bë një gjiro, e ki fladë. Është edhe gjysën panorama, përshë hapët edhe krovi këtu. Vjen të aman fladi që është duhet jo me këtim, po e ki të aman fladin që është
E ka falë Zotin. Ka qen prune e babës prej vitit jo. Viteve 70-80 jo, apo ai ka vendosur me blenin e tij, me pas afërvi. Është një forë shumë e mirë mes meje dhe babit. Unë kur kam qenë i vogël, la kemi pas një Opel viteve 80. Edhe unë gjithmonë i kam thënë babit kam ta blenin Mercedes. Kur kam qenë i vogël. Mirë, ka ardhur koha kur unë jam bodhur atë babit një Mercedes, po edhe ai më ka bënë dorë, po ai më ka bënë modeli të vjetër. Çfarë viti? Çfarë viti? Është W115 apo si i thojmë na V115 220 dizel. Çto janë performancat e tij? Që i ka motorin e ka në gjendje shumë të mirë, e ka të vetin. Mui me qelë. Mui me hapë edhe me pa. Normalisht e ka një restaurim që shpërshije, se është e pa mundun të këta modele pa pas restaurime. Mirë po, edhe po më rëndësi është të këta motori. Këta... Motori ganz neue, që shtojnë në Gjermant, ha? Me të thonë drejtën, apëse nuk e kom la që ka, është i zhlyna, apëse nuk e kom bo ashtu të në që shë bojnë e polirasin këta motorin e kom lonë që shtu, sepse sidomos të këta motora nuk është mirë dhe fort, me la se kur ja hek atë, si mi thonë, atë lomin që e manë, mas ne edhe ka mundësin e herë edhe me rjetë vajnë atë i shka, po për ndryshë kjo edhe nuk doko që ka. Nuk e kom pasru masinën, shtu të ka qenë. Ja, është restauru diçka në motor? Nuk është prek motori, që është e veçanta këti jo. E veçanta takti është që motori nuk është prek fare. A qenë motori original, ekstra veturë, që është? Po, asë nuk është hek, asë nuk është prek, do më thonë edhe kur është bërë restaurimi, motori nuk është prek, do më thonë normalisht jenë hek krillat, jenë hek këto pjesë tjera që... Ansoret, po, kromi edhe gjithka të... Pa tjetër më duhet me folë për disa pjesë tjera mekanike, më duhet me falenderu dikën, lama hapsiren, është kema, është një mjeshtër shumë i mirë, që është ofër minimaxit, që atë e ka një punëtori shumë të mirë dhe një djallë shumë i mirë, se për ndryshet e na edhe po pritojin me punu all timera. Nuk e di, me i thonë, me bu më ndru diçka, me bu diçka, po a vjen ne se realojmë javën tjetër, etjera. Ndo shtatë se ka shumë lypë shumë punë, besoj? Lypë shumë pak punë. A shumë pak punë? I kreshtë. Si do mos motor, lypë shumë pak punë. A shumë pak punë. Me thonë, një makinë si kjo, qaq letë është me qëmontu, me thonë, shumë tjeshtë. Edhe unë që nuk jo mekanik, jo më regjisor, pak me doshtë, mujë mi ahik plosene, mi andru edhe vetë. O shumë i thjeshtë. E mirës, gundje në këto raste, sidomos në veturat vjetra, zëtë më se bjerën që se ndodhë me veturën tonë, ose veturën time, ose të blerdit të re. Rrugës për Shqipni, ndodhë një defekt i vogël, duhet me thirë marimangën të karotrecin edhe marrë me ta marrë veturën, sepse është e tilë, është e programu me mënyrë tilë, edhe është elektronikë shumica, edhe ki shumë shtirë me ndrejqë. Këto vetëm qëfse ki pak haber, ose DNI, ose në qëfse ki pak qëse në internet, atëre më nëshë më futë edhe me regullu pak kur farë problemi, për atë veturat tila nuk shuhim nashta në për karotreca, sepse njerës të cilët i kanë, hinë mrena e ndreqin vetë për 10 minuta një orës. Sidomos në Shqipëri me këto nuk metë në rrugë heqë. Atje ka sot dush mundësi për me regullu mirë, po me të thonë drejten një veturë si puna e kësaj që është, është shumë zërë me të lonë në rrugë, po të e morë shambull. Kjo nuk lënë rrugë asë njëherë. Me thonë, kërë ka bo Mercedesi, ka bo për Mercedesin edhe kjerët e tjera. Tregëm pak këtë punën e restaurimit. Restaurimi e cili është bo në veturë. Këtë veturë. Mrena është restauru, ka pas nevoj, apo ka qenë, qysh farë gjendje ka qenë? Jo, është restauru, jenë restauru këto karikat, qysh okay. përshen. Në më thonë, karikat e para, karikat e mrama, edhe tepihi është shtru, është bo, dhe më thonë, një ngjyre njëjtë. Ndërsa maska është e vetja, timoni është përshtat, ajo pjesa e përparme, ofër sirenes që mu përshtat interieri. Për ndryshe, po të shohë gondë që shumë po një është rahat, edhe vërtet është që shumë është komodë dhe shumë një është... Edhe të mbroa pa shumë komodë, pas ka hapsirë sa dushë. Mbi gjitha që i ka, kjo model, apo kjo Mercedes, në qëfë se ti e mbroa edhe dikush po të vozit, në momenti që i kemi këta poliste vdekur, apo këto gunga që i themi, ti nuk e ndjen fare, ke një lëvizje, një lohatje shumë smooth, shumë të butë. Është shumë e çuditshme, yeah. Domethënë çfarë amortizimi të mirë kanë bërë. Tash, s'po flas po gati Expedia modelet e reja nuk e kanë. Ku i ka të veçantat, për ndryshe, do thotë ndezjen gjithmonë
ndez. Asnjëherë me dytën nuk ka, veç me të parën. Veç me dytën. Asnjëherë me dytën. E me vozit me dytën bën. A vozit shpesh në për qytet? Shkojnë që parë destinacione, që është farë raste për do? Po, për shambull, para do dite në Mramje, isha në Gjakovë, prej Gjakovës e erdhan Prishtinë. Mas e erdhan Prishtinë, po ata një takim në Ferizaj, me këta shkova në Ferizaj. Shkova atje e bona takimin, najta deri vonë, u ktheva pa problem, pa kur gjo hish. Edhe pse, më duhet edhe pak do detaje më kanë metë. Për... Qfarë detaje? E po, për shambull, halo muzikën nuk ja kum vendos, po du mi vendonu të aman klasik qysh du me pas. E ka pas një kastefon, i cili nuk është, s'ka qenë gjendjet mirë, edhe ta është i ka metë me andru, du të me andru që do. Edhe jënë disa gumica, cilat kom me andru edhe gjithka është në regull. Ki pos fështirë për pjesë? Po, po besoj që... Me të thonë drejten, kom me ndu që kom me pas shumë fështirë, shumë problem, po jo. I kemi gjithë pjesë, kemi bo porosina e kanë sjellë gjitha pjesë, edhe jo, jo nuk kena pas problem. Porosit është deshtë më bo në Gjermani, jashtë? Jashtë, po. Gjitha porosit që i kena bëjt, kemi bo jashtë. Të shpresu që janë pjesë originale, apo besojnë që janë pjesë originale. Edhe të ashtë di. Sën me ti, që shtojnë me ti takë pare, të ashtë? A i pranon? Unë të ato ki veç sa mundin. Do më thonë, e ki përqef edhe se... Nuk shqitet. Se ki në shqitja. Qëre, dashnia nuk shqitet. Dashnia majt vishë duhet me rrit. Do më thonë, vishë duhet me majt halama mirë. E ki plan me rrit halama shumë veturën? Po, du me rrit. Edhe nëj vetur tjetër. Du me rrit. Du dashnia, pse i... E, ka di. Po. Jo, tri i ki, po mënën... Për vetura, po mënën. Dy vetura i ka dhe... Për vetura, po thore për dashni, se gru e kom vetëm një, dhe një qikë shumë kini që e ha zemrën. Jo, më nova dashnja ndaj veturave. Ndaj veturave, se kuptova, po na me Miljotin... Qështu t'jemi, s'ki shka me nabunje. Stil jemi. Jo, me të ndrejten, kja shumë interesant në Ferizaj, kja një rast. Komunikacion, dullim qështu për bol, aj onën tjetër, nakne komunikacion të nadhen Veç ka zbit për kjerë i ta meri qelsat. Adi, si hajgarë kështu. Farë veturë ishte ajo? Aj Mercedes i valoj, sigur ka qenë 2015-2016. Mirë po, jo, nuk e mendoj për me ndru. E kom edhe ashtu dorat prej babit. Shumë mirë. Do ta majmë, sa të mujmë kështu për qef. Po me dojmë me vëzit me to non-stop. Nuk është një old-timer që kom e lion në garaj, kom e najt me rrit garajën, jo, kom e dojmë non-stop. Po më pëlqenë ideja ju, sepse shumica që vinë studio, thunë që kanë përqef dhe dalin vetëm në ndonjë rast ma dveçant, jo, por ju e përdornin. Po, non-stop, përveç të temperaturat e larta, normalisht që jo, po në Mramje po. Në Mramje po, edhe me thonë drejten, ajo lodhja gjatë ditës që përkemi me punë tonat nga rkune në Mramje, Për bënë i tush, po delë pak për qefi, për ta piki, ta mënda tjerin pak ma klasike, pak... Po, besoj që ka dhe shumë reagime të tjera të njerëzve kur që ojnë me këtë vetur? Ka reagime, si dhe mos tash fillimi, se ka dy javë, tre javë që kom fillu medalj, me ta se është boj gaqen për medalj me ec, edhe shokët edhe mishte mi, tash ma shumë, po marrë ko, mi u të sharu, mi u të regu, adi mu prezentu, pakës atë boma një gjiro në altë akqyri. Ta shëtu që s'ki nevoj, veqë alë shënë vidon. Ta shëtu vetëm vidon. Ka dërkon këtë linkun. Po, linkun. Edhe në regullje, s'ki nevoj mu lodhë me folë heqë. Pa tjetër. Po pëlqen ty? Mu po më pëlqen shumë. Okej. Te për i bukur, po më pëlqen Mercedes. Këtë që ka muj me bo na, muj me bo një shooting me këtë kërë, halë kur se ka përdojrë, po. Kur ti e gatshme edhe që je ma lirë prej punëve edhe ti edhe na, mujnë me gjithë një moment, mi bo disa foto për qefi. Me shumë qefë, veç e ishdash, mi përshtatë edhe stili, ko gja shumë. Stili në gjemë, kena njërës. 1975, qysh është dhe kjo vetur. Edhe për gëndjë një, gëndjërë, në? Palim dhe të, o, një smajë, në? Mercedesi... A, vëmë një foto? Hajde një foto. Miljot? Hajde unë pja bëjë foto. Jo, po foto. Hajde ti, jo, Miljot, ti rrisë rjazë. Ti i karakteri, fotografisë, gjdo e? Mercedesi, qesh edhe ti rrisë rjazë. Të bëjë një kombinim shtonë. Që unë pja majë? Që, unë e selfie se këmë dorën e gotë. Bravo, ti. A i shkuan mirë mu këthi ka vetura pak? Po, mu pa dhe shqie. Shqie dhe vetura, mre. Shqie dhe ma bukë. Ma unë serios me najtë, ha? Po, hajde. Jo, që unë e qëtu për rikë, qëtu pak ma serios. Hajde. Miljot, kërë i banë? Dë, në Miljot, hevi që pak në kuadrë, se unë e dorën e gatë e kom po, edhe ti i madhje. Kesh pak, Miljot? Pa më thamë i najtë serios. Jo, letërën serios. Një, bu në serios, është kjo, me kesh. Jetë mirë,
2.5, pak më I madh kuka, mirë. Çfarë veture tjetër ki? E kom një Jeep. Ato e kom vetëm për mal, që është shumë I mirë. Është Land Rover Discovery. Okej. Okay. Edhe e kom një BMW që I ka 405, 435 Twin Turbo. Edhe, Oldtimer, se mas e ti nuk ma levenin, që pëllojmë surprizë, do të asjellim edhe Oldtimerin. Ate ishtë atorit, sepse për më duket kjo, do shta mund tjetë veture e fundi që asjellim këtë sezon, ama neve nuk na u dijet as njerë. E di, te mediat nuk bënë me thonë kërë fundit për kërë. Kështu që, shpesej që sa do pak e ka zbukuru, pak edhe këtë ambientin e shumë të mirë, që e keni bo shumë interesant edhe shumë të mirë. Edhe, Na jemi për një tjetër në sartë, kena nevoj me bo diçka interesantë, nëse kemi arrit. E, sidomos, mi përcjellë dhe shikuzve diçka të bukur. Shumë falënderit, Blendi. Shumë, ishte kënaqësi. Kemi disa lajmet portalit dhe ma mërmendja shumë shpejt e shohim edhe këto në portalin e Kjan Kosovës dhe besoj edhe në portalit tjera, por shohim fillimisht drejt në këto qaste se qëfar në hanë cilë.